Sot nuk jena në Tiranë vetëm për shkak se kërkohet një organizim në qytetin e Shkodrës dhe është e vështirë edhe organizimi spostimin në Tiranë, ka kosto financiare dhe është e vështirë për moralizu për gjithë pedagog. Për këtë jam këtu në Shkodër, kam marrë miratimin e sindikatës për këtë gjë. Më nuk kam sim, jo. Vazhdojnë të mos ketë sim. Vazhdojnë aktivitetet e tjera akademike, por jo procesim si mund. Gjatë javës noshtë do të kena një takim me të gjithë pedagogët. Është pak e vështirë për me organizu sepse jena të shpërndam në pikat në qytetit, por do shofi ma dhe mundësin për thirrjen e një takimi të përbashkët me kolegët. Shpresojmë që mbrëmja ditës sotme të kena një lvizje nga ana e ministrisë. Rektorët nuk ka lvizje nga ana e rektoratit të Universitetit të Shkodrës sepse kanë bërë kërkesë zyrtare për takim me organet kolegjale, Senati Akademik dhe Bordi i Administrimit Financiar. Tentative indirekte ka pasur, por kemi vendosur që ti diskutojmë me palën tjetër, i kemi dërguar fjalë që mos e bani diçka tillë dhe besoj se kena arrit një farë dakordësie që mos të cënojnë drejtën e kolegëve për me protestu. I kërkoj njëz biles studentëve, por i bëj thirrje e di që është ndoshta e vështirë për me kuptu një gjë të tillë, por një student i vitit parë ndoshta nuk kupton, vitet e tjera e besoj se na bashkohen me këtë gjë sepse janë të parë që penalizohen nga mos funksionimi i strukturave dhe nga veprimet diskriminuese që ka sjell ligji i arsimit të lartë. Tarifa, problematika në ofrimin e shërbimeve për studentët, mungesën e një strukture për me kthy përgjigje kështu me radhë.